Ministri i Arsimit, Rinis dhe Sportit të Shqipërisë, Besa Shahini, ka zhvilluar takim në Bujanos me Ministrin e Arsimit, Shkencës dhe Zhvillimit të Teknologjisë së Serbisë, Mladen Sharqevic, me të cilin folën për avancimin e arsimit shqip në Luginë të Preshevës. Shahini theksoi se do të ofrojmë resurse njerëzore, si dhe ekspert, në mbështetjen për tekstet shkollore shqipe dhe të çojmë përpara këtë synim të mirë. E dim se ardhmja është e paqartë dhe nuk e dim se sa vendet e punës do të jenë dhe ku do të jetojnë rinia shqiptare apo ajo serbe pas 10 apo 20 viteve, ka thënë Shahini në Bujanoc. Ndërsa Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Zhvillimit të Teknologjisë së Serbisë, Mladen Sharqevic, pas takimit të mbajtur në Bujanoc, tha se kemi biseduar për tekstet shkollore të pakicës shqiptare në jug të Serbisë. Duke përfshirë shumë faktorë si në Serbi, ashtu në Shqipëri, ne do të përkthejmë tekstet shkollore me përkthyes ka të dy vendet. Ne do të kemi dy ekipe që shumë shpejt do të punojnë në përkthimin e teksteve dhe planeve të reformimit, deklaroi Sharqevic. Takimi mes dy ministrëve është mbajtur në objektin e Fakultetit Ekonomik, në të cilin morën pjesë edhe ambasadori i Shqipërisë në Beograd, Ilir Boçka, kryetari i Komunës së Bujanocit, Shaib Kamberi, dhe kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar, Ragmi Mustafa. Faleminderit shumë për mikpritjen. Sot me ministrin Sarçevic u takuam për herë të parë në cilësinë time si ministre Arsimit, Sportit dhe Rinisë në Republikën e Shqipërisë. Erdhëm që të bisedojmë për çështjen e arsimit në gjuhën shqipe në Serbi dhe folëm për çështjet që kanë të bëjnë me përmirësimin e arsimit në gjuhën shqipe në Serbi. E dim që ardhmja është pa qartë, do të thonë nuk e dim cilat janë vendet e punës në dispozicion pas 10 apo 20 viteve, ose ku do të jetojnë rinia si shqiptare dhe ajo serbe pas 10 apo 20 viteve. A do dalin jashtë, a do të jetojnë nëpër qytetet e tyre, por ajo që është e rëndësishme për të gjithë është ndërtimi i disa aftësive bazë që janë të domosdoshme si për shkollë, ashtu edhe për jetë. Njohja shumë e mirë dhe kompetenca në gjuhën e parë, njohja e mirë dhe kompetenca në një gjuhë të dytë, matematika, shkencat, si dhe aftësi digitale që janë bërë të domosdoshme për zhvillimin e çfarë do si arsimit ashtu edhe jetës profesionale. Dhe marë parasysh që Ministri Sarçevic ka shprehë dëshirën dhe vullnetin që të gjitha këto aftësi bazë dhe edhe më shumë të zhvillohen në mënyrë sa më të mirë të mundshme, si për nxënësit shqipfolës si për nxënësit e tjerë. Atëherë ne po vimi në dispozicion që të ndihmojmë në çfarëdo forme që është e mundur dhe të vimi në dispozicion si resurse, si tekste shkollore, si ekspertët tanë që të mund të çojnë përpara këtë synim të mirë. Dhe mirëpresim bashkëpunimin e me të qeshëm. Meni jako drago da sam evo posle nepuni mesec dana ponovo u Bujanovcu i da mogu da dočekam svoju dragu koleginicu, znači iz Albanije, Tirane, koja je danas sa mnom ovde, da rešimo neka vrlo važna pitanja. Mislim da smo se dogovorili vrlo značajno oko udžbenika za albansku zajednicu na jugu Srbije, jer tu smo imali i ranije problema, zato što i raniji sastav Nacionalnog saveta albanske zajednice nije radio svoje deo posla, najblože rečeno. Dolaskom gospodina Regimija se stvari menjaju i želja da to uradimo je pokazala se da nam treba još dosta podrške i pomoći. Uključujući sve snage koje mi imamo u Srbiji, uključujući pomoć albanskih kolega, mi možemo da prevedemo jedan značajan broj udžbenika, uključujući i prevodioce iz Albanije, prevodioce sa Filološkog fakulteta albanologije u Beogradu. Takođe možemo da iskoristimo jedan broj udžbenika iz matične države i Borisa Šahini je rekla da mi možemo da pogledamo prirodne nauke, oni su sličnog kurikuluma, slični reformi koji mi, tako da će naši eksperti to pogledati iz Zavoda za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja zajedno sa ekspertima iz Tiranskog instituta koji se bavi istim pitanjem izrade kurikuluma u Albaniji. Znači, ono što je zaključak da ćemo imati dva radna tima koji će vrlo brzo krenuti da rade, koliko sutra putem mailova i na teritoriji Srbije i Albanije, da bi se do 1. septembra, što je moguće više, pripremilo udžbenika za reformisane planove i programe prvog i drugog razreda osnovne škole, kao i petog i šestog razreda osnovne škole. Takođe smo pričali o sveukupnoj prosvetnoj saradnji na nivou svih onih novina koje se dešavaju u Republici Albanije, kao i Republici Srbiji. Mi ćemo se vidjeti još za nepuni mesec dana u Beogradu, 3. i 4. juna je veliki samit ministara ove regije u Beogradu, gde ćemo imati bilateralu koju smo se dogovorili, gde nam je cilj da pogledamo neke iskustva iz oblasti informacijnih tehnologija, svega onoga što se dešava u obe države. I mislim da, pošto se koalicija i znamo i od ranije,
i da smo sarađivali u Briselu i upoznali se u Beogradu, dok je bilo u svojstvu i zamenika ministra, mislim da je ovo samo nastavak jedne dobre saradnje. Ono što je takođe jako važno, ja se zahvaljujem na jednom poklonu, a to je jedan broj knjiga koje je ministarka obećala za albanske škole ovde na jugu Srbije za poboljšanje fondu sa školske biblioteka. Takođe, ono što je meni jako važno, a to je da sagledamo uslove i nastavu i učenje srpske manjine u Albaniji. Znači, ja ću vrlo brzo posetiti na poziv ministarke Šahini, znači Tiranu pa i Skadar, i pošto je tamo u Albaniji sad priprema zakon o manjinama, gde se, koliko sam ja shvatio, izjašnjavaju građani na kom jeziku i kako žele da se i ta nastava odvija, mislim da je to jedan dobar početak. Na tome ja insistiram od 3 godine, jako mi je drago da smo danas mogli tu temu da postavimo na visok nivo i da sam saznao da se u Republici Albaniji 9 zajednica naroda smatraju zvaničnim manjinama. Tako da ono sve što radimo ovde u Srbiji je jako bitno da se dešava i u Albaniji, naročito na severu, da je srpska zajednica brojnija. Tako da ćemo to biti neki mostovi saradnje, i ono što je svakako bitno u svim vremenima, svašta zna da pokvari odnose, a ja sam rekao čak danas i sport zna da navijači naprave neki loš džumbus ili čak kultura da ode malo i van kulture, ali obrazovanje ne može. Po prirodi svoje, znači ono uzdiže ljude. Ono što ja želim svim građanima Srbije, to je da imaju najkvalitetnije, najbolje obrazovanje koje mogu da imaju, to je znači naš zavet prema deci. Isto to deli takve vrednosti moja koleginica i meni je jako drago, smo danas napravili veliki iskorak i da ćemo sada radimo. I taj posao će biti u kontinuitetu i narednih meseci i godina. Hvala vam. Hvala. Delegacioni përbër nga 2 ministri dhe trupi koordinues vazhduan vizitën në shkollën fillore Desanka Maksimović, aty ku mësimi zhvillohet në gjuhën shqipe dhe në atë serbe, ku ministrja Besa Shahini tha se shtatori i ardhshëm besoi se do të jetë ndryshe për nxënësit shqiptar në luginë të Preshevës. I već i urađen na broj udžbenika, naročito ovi za materni jezik. Treba da se rade sada kompletno novi udžbenici zbog promene nastavnog plana i programa. Vi znate da smo mi u reformi nastavnih planova i programa sa reformom obrazovanju i ove godine su to 1., 5. Razred i 1. gimnazij. Već je Nacionalni prosvetni savet usvojio i Zavod za unapređivanje napravio programe za 2., 6. osnovne i za 2. gimnazij. Znači, mi zajedno saradnji sa Nacionalnim savetom albanske nacionalne manjine po memorandumu i zakonu kako je to predviđeno smo trebali da pripremimo sadržaje. Zbog brojnosti i slabije mogućnosti koje Nacionalni savet imao, mi smo došli do zajedničkog zaključka da mora da se umešamo i mi kao pomoć, a pozvali smo pomoć i koleginice iz Tirane. To je matična država i mislim da zajedno tim nekim radom možemo da obezbedimo da sva deca na jugu Srbije, albanske nacionalnosti, imaju kvalitetne udžbenike koji prate novi nastavni plan i program, a i kasnije da uradimo i za srednju školu i za sve ono drugo što nedostaje. Dakle, 2 su tima, jedan će raditi sam jedan. Biće zajednički, biće zajednički tim. Predloga da se nekako drugačije reši problem, da to bude detaljno? Pa, znate kako, koleginica jeste mlađa, ali vrlo lepo iskustvo ima, koliko ja znam, u obrazovanju i u rukovođenju procesima. Ja takođe dugo radim i prosto ne postoji neko rešenje koje može ad hoc da da ovako brzo dobar efekt. Znači, mi ćemo u Beogradu angažovati Filološki fakultet, znači katedru za albanologiju koja može da prevodi jedan značajan broj udžbenika. Takođe ćemo koristiti pomoć i kolega iz Albanije za određene prevođenje naslova, ali takođe postoji, naročito kod prirodnih nauka, nešto što je jedinstveno, što deca uče u celom svetu na nekom nivou isto i 70% je neki zakonski optimum koji mora da zadovolji udžbenik iz druge države. Mi to imamo sa Mađarima, imamo delom sa Bugarima, Hrvatima i taj model ćemo primeniti i sa Albancima. Znači, trebalo da se potrefi da dođe gospodin Ragimi, koji je vrlo voljan bio da ovo krenemo da radimo kako treba, samouprava, znači, ovih opština na jugu Srbije, koordinacijsko telo, naravno, ministarka Stirani. Mi smo ovo već probali, se dogovorimo i ranije. Pa je zbog nekih društvenih promjena u vladi Albanije, koleginica je postala ministar pre možda 6 meseci, tako da smo sve to uspeli sada da obnovimo i da napravimo jednu zajedničku podlogu da ovo uradimo na dobrobit učenika. Takođe, ono što smo pričali, u Albaniji se dešavaju jako značajni procesi izmene zakona koji daju određena veća prava nacionalnim manjinama, među kojima i srpska manjina, i o tome ćemo zajedno brinuti ponovo kad se budemo videli i u Beogradu u junu, a i kasnije kad se dogovorimo o mojom posetu u Albaniji.
Ajo që është rëndësishme me UCEK është që Shqipëria ka filluar ndryshimet në kurrikulën e arsimit para universitar, para do të thënë diku nga viti 2014. Ono što je bitno jeste da je u Albaniji počeo proces promene kurrikuluma u obrazovanju od 2014. godine, që synon ti arri disa kompetenca dhe aftësi bazike tek nxënësit që marrin pjesë te ky sistem para universitar. Koji ima za cilj da učenici steknu određene osnovne veštine i sposobnosti u preduniverzitetskom obrazovanju. Këto janë standarde evropiane që kurrikulat të ndërtohen në këtë formë, pra të synojnë të ndërtojnë kompetenca në gjuhën e parë, gjuhën e dytë, matematikë, shkenca, gjuhë të huaj dhe aftësi digjitale. I to je kurikulum na osnovu nekog evropskog kurikuluma gde ima za cilj da učenici steknu te osnovne kompetencije kako na maternjem, tako i na drugom jeziku, recimo u matematici, nauci i u digitalnim kompetencijama. Da, jo që foljam me ministrin Sarčević është që nga që Srbija pokalon gjithashtu në për një proces të ndryshimit të kurikulave, Ono što smo razgovarali sa ministrom Šačevićem jeste da i Srbija trenutno prolazi kroz jedan proces promene kurikuluma. Dhe kjo po i parafron realisht kurikulat për disa lanë të caktume? I to je, taj proces je sličan u procesu u Albaniji vezano za određene predmete. Për që ne qëfar ofruam është që për lëndët të cilat kanë kalu këtë ndryshimin kurikular, ne të ofrojmë tekstet shkollore që i përdorim në Shqipëri të cilat janë testu për mjaftu shumë vite tani dhe po japin rezultat të mirë tek nxënësit. I ono što smo mi ponudili jeste da ti predmeti koji su isti, koje smo mi imali kao pilot programe u Albaniji i testirali smo i pokazali su se kao veoma dobri i uspešni, damo Srbiji na raspolaganje da se koriste u cilju boljeg obrazovanja. Dhe në mënyrë që kjo të realizohet, do të ulen pastaj është kjo pjesa e mërzitshme e grupeve teknike që i shohin sa janë të përshtatshme kurikulat, si zbatohen tekstet në një vend dhe vend në tjetër, por kjo është një punë që do të bëhet në vijim gjatë muajit maj dhe qërshor. I sada dolazi jedan malo manje prijatan posao, tiče se tehničkih grupa koja treba da se sastanu u junu i u maju mesecu i da vidimo šta je to vezano za tekstove, što je slično, što može da se prilagodi, što mora da se promeni i što može odmah da se iskoristi. Por më vjen mirë që kemi fillu bashkëpunimin në dobi të arsimit në gjuhën Shqipe në Srbiji. Ali drago mi je što smo se sreli u korist obrazovanja i odvijanja nastave na albanskom jeziku u Srbiji. Zonjë Ministrë, në agendën e juaj, vizitoni sot shkollë të në fshatin Bilak, qëfar pushtypi e vënë kjo shkollë? Pasi u takuat edhe me drejtorin kësa shkollë? Gospodin ministar, s obzirom da ste se sreli ovde u ovoj školi Biljaj, kakve ste utiske stekli, s obzirom da ste se upoznali sa direktorom škole, šta je vaš utisak? Është shkollë, duke si shkollë e zakonshme që kemi në përzonat rurale gjithka në rajon, ku nuk kemi arrit të qojmë investimet ende për ta modernizu dhe për ta sjellë një gjendje si që meritojnë nxënësit dhe të rinjt e rajonit. To je jedna škola kao i većina škola u ruralnim oblastima gde još uvek nisu došle investicije i gde tek treba da se uradi da bi učenici stigli, imali uslove, recimo digitalne uslove za nastavu. Mu mërdë mirë që e takumë dhe drejtorin a foli pak për nëzënsit që shkojnë në shkollë këtu, janë kryesisht nëzëns shqiptar, është dhe një grupi nëzënsve sërbë që punojnë bashkë, kjo është e rëndësishme, dhe unë po besoj që me planet, që na i përmendi edhe Ministri Sarčević, tha që shumë shpejt edhe kjo shkollë dhe të ketë një investim, në mënyrë që edhe nëzënsit që i takumë jashtë, që ishin si gjithmonë zeqëm edhe ka një të ardhme të ndritur që data të kenë shkolla në gjanje një të mirë të mundshme. Upoznali smo se ode sa direktorom škole, ona mi je objasnio situaciju, rekao nam da se ode nastava uglavnom odvija na albanskom jeziku, takođe ima jedan deo manjih učenika koji je učen na srpskom jeziku. Nadamo se da će uskoro da dođe investicije i da će da imaju mnogo bolje uslove kao i u većim sredinama i da ćemo da imamo mnogo zadovoljne učenike za njihovu bolju budućnost. Gospodin Šanović, upravo to posebni ste ovo jedna škola koja ne ispunjava sve uslovi kako u drugim sredinama. Kako je vaš plan za investiciju u novom školu?
Pa ja mislim da vi znate da je direktor rekao i meni i koleginici, ja znam to iz izveštaja u Beogradu, da se ova škola renovira u potpunosti. Znači, ona je ušla u program za ovu godinu, projekat je gotov, znači negde oko 100 miliona dinara se planira da se ova škola u potpunosti, znači, adaptira, a i škola radi u jednoj smeni, tako da će se uključiti u pilot projekat i rad u jednoj smeni, znači sa produženim boravkom dana. Takođe, ovo što sam ja sa direktorom razgovarao, sledi nam oprema iz IT dela, da bi se škola modernizovala i mi to radimo, 10.000 digitalnih učionica potrebe da se u okviru školske uprave škola prijavi i da uđe u program. Znači, kao što je ušao program za kompletnu adaptaciju, ostaje da ja proverim da vidimo šta će biti sa sportskim delom sale, onda bi ovo bilo potpuno jedna drugačija slika ove škole. Hoće biti i drugim školama isto? Pa, ja sam malo preupoznao svoju koleginicu da smo mi za dve godine uspeli da uradimo 870 objekata. Nije Srbija toliko ni bogata zemlja, ali mi za ovaj period imamo sad još 300 miliona evra koje smo spremili. Neke škole moraju da se uloži po 2, 3 i više miliona evra da bi se povratile. Sad kada krenete da radite zidove, vi ćete vidjeti da su instalacije stare po 40 godina i one ne trpe ni klimu, ni kompjuteri, ni bilo šta. Znači, morate da kompletno renovirate, čak i ako deluje da je ovako možda i fino okrečena. Tako da su to potpune rekonstrukcije objekata. Ako ste bili negde u prilici da pogledate kako to izgleda, zaista kao da je nova škola. Gospodine ministre, pošto sam pominjen i nju turme probleme na tekstu u školu, prvenstvo Šqiptarë, samo gani se ki problem do të zhidhet këtëve? Unë me të vërtet shpresoj që shtatori do të na gjejmë një situatë tjetër, sa i përket teksteve shkollore për mësimin e gjuhën shqipe në Serbi, nga që po e shoh që edhe ministri Sarçević është shumë i interesuar që të njëjtën cilësi arsimi që ofrohet në gjuhën amtare të ofrohet edhe në gjuhën shqipe për arsimin shqip në Serbi. Kështu që me përpjekjet tona, me përkushtimin që e kemi dhënë këtij projekti, do të mbështesim si me tekstet shkollore që përdoren në Republikën e Shqipërisë, si me çfarë do lloj nevoje tjetër teknike që ka ky proces. Po shpresojmë që shtatori të ketë spaku për klasët të cilat kanë kaluar një reformë kurrikulare, të ketë tekste të reja shkollore që mund të përdoren nga nxënësit në Bujanovac Preshedhë Medveç dhe që mund të përmirësojnë cilësinë e arsimit shqip në Serbi. Jemi të arsimi shqip, më të thoni se qështja e nostrifikimit të diplomave keni diskutuar për këtë problem, se pësër është edhe ki një problem i cili preokupon në zëndësit që studentë shqipa. Da, vë ste rëzbejnë shpriqu dhe nostrifikaci diploma, së obzirë në to mnogo të requje albanske studente. Kemi bisedu shkurtimisht sot dhe kemi lanë edhe një takim tjetër në qershor që të flasim më gjërësisht, të marim edhe antarë të ekipeve respektive që merën me nostrifikime dhe me njoje të diplomave, sepse është qështje teknikit komplet tjetër nga kjo e teksteve shkollore, dhe unë besoj që së shpeti do të dalim edhe me një plan që do të mundësoj njohjen e diplomave dhe jo vetëm mes Shqipërisë dhe Serbisë në këtë rast, por unë besoj rajonale. Ka disa nisma që synojnë njohjen e diplomave në gjithë rajonin dhe ekuivalentimin e profesioneve të caktume në mënyrë që të mund të lëvizin profesionistët e ndryshëm dhe të punojnë në të gjitha shtetet e rajonit. Mendoj që du të synojmë këtë që të mos i pengojmë njerës të kalojnë nga një shtetin të shtetin tjetër dhe të zhvillojnë karierat e tyre profesionale dhe të ndjekin ëndrat e tyre aty ku duan të jetojnë dhe të punojnë. Mi smo pre 6 meseci doneli zakon o takozvanom nacionalnom okviru kvalifikacija koji je saglašen sa evropskim zakonom o kvalifikacijama, što je bio prvi uslov da se formira po evropskom modelu nezavisna agencija, jer mali timovi su samo pri ministarstvu radili te nostrifikacije, bukvalno 5 ljudi. Čak i da su hteli da rade agilnije, to je jako mnogo materijala za tako malu ekipu. Agencija će brojati negde 51 čoveka i ona od 1. aprila radi u centru Beograda iza Skupštine. Taj tim je već sada preko 30 ljudi i konkursi su u toku. Znači, agencija radi profesionalno, znači nezavisne, ima svoja tela, ima svoja sektorska veća i ovo što je rekla koleginica, znači imamo i priliku da se u Beogradu dalje dogovaramo oko tog procesa i mi intenzivno već dve godine na sastancima u Briselu i regionalnim sastancima o tome intenzivno razgovaramo. Mislim da brzo priznavanje svima za sve dovodi u sumnju i nekakve posebno čudne privatne ustanove koje su osnovane za brzo pisanje diploma, ne za dobro učenje. Tako da imamo i te nevolje da neko ko dođe do takvih papira ode u Crnu Goru
ili ode bilo gde u regionu, ili ode u Bosnu, ili dođe u Srbiju i traži priznavanje. Znači, tu mora da se zaista odvoji taj kukolj od žita, a ovaj sistem je evropski standard koji ćemo mi poštovati i izgraditi ga da traje dugo.